qenë se ju informova që këtë epizod të Pastel kemi vendosur që t'ja dedikojmë komplet sportit dhe vajzave. Ndodhi rastësisht në fakt kjo, mirë po duke që është një epizod i bukur i dedikuar femrave punëtore dhe sportiste. Në këtë pjesë të dytë kemi përfaqësuese të klubit të basketbollit të femrave, tre vajza bukuroze, të cilat do të na flasin për rrugtimin e tyre në basketboll, pjesë e këtij klubi. Keni pasur shumë ndeshje në fakt dhe me mua në studio për të ndarë eksperiencat e tyre individuale, pastaj edhe të përbashkëta kemi Adeën, Besartën dhe me Bluden nga Shkupi. Përshëndetje, mirë se vini, ju kemi për herë të parë në fakt në Pastel. Kënaqësit ju kemi, është intervista juaj e parë, që besoj do ta theni akullin në Pastel për të vjuar pastaj edhe me shumë intervista tjera. Kënaqësit ju kemi. Faleminderit. Atë do ta nisim me Adeën, meqense ju kam të raditur kështu, të flasim fillimisht të njoftojmë në fakt, meqense të kemi për herë të parë, sa kohë ka që je pjesë e klubit të basketbollit Shkupi, kur ka filluar në fakt rrugtimi yt me basketbollin dhe pse pikërisht basketbolli dhe fillimisht do ta falenderoj edhe trajnerin e klubit tuaj, zotrin Enver Miftaria, i cili edhe mundsoi prezencën tuaj në studion tonë. Faleminderit për ftesën. Fillimisht, unë ushtroj basket që 3 vjetë e gjysë, ndoshta 4. Kam qenë edhe sporte tjera, por basketi më ka tërhek. Në cilat sporte tjera në fakt marrë? Po, volleyball, balet, kam ushtru marët. Dhe në fund e gjithë vetën në basketball. Vetën në basket, po. Dhe nuk mendon të ndrosh sportet? Jo, njerë për njerë jo, nuk mendoj. E kam gjithë pra vetën dhe më tërhek shumë si sport. Më pëlqen të luaj. Shumë mirë. Po për ty Besarta, si ka nisur gjithçka, sa kohë ka që je pjesë e klubit të basketbollit Shkupi, si ka nisur gjithçka, pse pikërisht basketbolli? Ka nisur nga ideja se gjitha ne femra të zgjatemi pak në basketboll. Atëherë unë ushtroj rreth 3 vite. Pse basketi? Se dyqysh prej televizorit kur e shifsha më tërheqe shumë. Edhe thoj pse dhe unë mos ja filloj me basket. Shumë mirë. Edhe prej nga të duke ardhur më shpesh në për treninge, në për loja, edhe hyp motivi ma shumë që me ushtrua edhe ma fort. Shumë mirë. Po për me Bluden, si ka njësur gjithë shka? Pse basketbolli, sa ko ka që je pjesë e basketbolli? Me mirë faleminderit për ftesën. Ka rreth 6 viteve që mirem me basketbol. Mendimin që ty janë në basketbol ishte nga shkolla fillore, arsimtari sportit. Dhe më sugjeroj klubin e basketbollit Shkupi. Ke qenë kështu tip sportist, besoj me qenë se ka daluar këtë talent që keti. Pa. Shumë mirë. E tani duat të ndalem pak të pjesa ekipore, pasaj do të flasim edhe për sukseset tuaja veç e veç, do të ndalem të flasim pak për klubin e basketbollit të Shkupi. Si ka nisur gjithçka, sa e keni arritur të themi atë punën ekipore të përbashkët, me qenë se në basket, për ekipin tuaj duhet të gjitha të jeni bashkëpunuese, apo jo? E si vajza, si a keni dalë, me qenë se meshkujt e kanë më të lejtë të, mirë po ajo pjesa gjelozis të femnat e egziston, në klubin tua egziston që ka e tila, apo jo? Ose e keni gjitur vetën se cila? Po, është normale, në gjdo, do me thonë, gjdo sport, gjdo ekip. Se femnat është pak me të kësuar. Po, ka, do me thonë, konkurencë, ka gjelozi, ka, ama në fond, jemi bashkë, emrina bashkë, nëse unë be, e kena mërzim bashkë. E gjdo sukses i gëzojnë i bashkë në pak. Po, gjdo sukses e kena mëri bashkë edhe nuk i shofë na shumë gjelozina po konkurencen. Nuk janë të rëndësishme për ne. Po sa vajza jeni pjese e klubit, tani aktualisht sa femra janë ato të cilat luajnë aktivisht temi në klubin Shkupit? Jemi 12 mesatareshtë. Edhe, për dhe me thonë në generatën në 18. Po, grupë mosha juaj. Grupë mosha juaj. Arsyeja pse unë juftova ishte që të flasim për ndeshjet e fundit të cilat i keni pasur në vendin tonë, ka qenë shumëta, unë ju ndjek në Instagram dhe pash që kishit mjaft ndeshje dhe thasht juftoj që të ju kemi edhe të flasim për këto ndeshje. Do të anisim nga ndeshja e fundit, kur ka qenë rezultatet të flasim pak e zbashku? Ndeshja e fundit ishte dje, në Final Four, morëm vendin e 4 në Macedoninë Veriore. Që është në fakt një sukses shumë i madh për një klub të ri, të vajzave. Pa tjetër me që se dhe jena mundu gjatë këti sezoni pak më shumë. I falenderojmë edhe vajzat që na kanë ndihmu dhe janë kanë në pjesë e ekipit tonë, nga Kosova fillimisht, Irma Konjusha, nga Amerika, Alison dhe nga Bosnia Merima. Shumë mirë. Dhe si janë zhvilluar gjithë këto ndeshje, të ndalemi pak njerë të ndeshja më e mirë që e keni pasur, ku jeni treguar më të mira, dhe pasaj ajo më e vështira, kush nga ekipet ka qenë më konkurent nda jush. Si e keni parë këtë pjesë, ta filloj me më të mirën. Ndeshja më e mirë të cilën e keni pasur këtë sezon në Final Four? Në Final Four ka qenë ndeshja më e mirë në generatën U18 me ekipin e basketbolit femrave MZT.
Ashtë... Këtë e konsiderojnë më të mirë. Ka qenë një fitore shumë e madhe dhe mirë për neve. E rëndësishme. Me qëfar rezultati? 110 me 35. Wow, rezultat fenomenal në fakt. Vetëm sa pas kam filluar ekipi kundërshtar. Ju në fakt e pas një arritur. Vetëm sa ishte loja e parë, ashtu dhe shka. Shumë mirë. Po, ndeshja më e vështirë, me qenë se sigurisht jo çdo ndeshje është në favorin tuaj, cila ka qenë ajo që jeni munduar shumë dhe që ndoshta rezultati në fund nuk ka qenë në favorin tuaj, po flasim për këtë sezon. Besoj ndeshje e djeshme, pak edhe stresin. Dhe edhe kur në fakt kur telefonova trajnerin ishit në ndeshje dhe ishte pak kështu i mërzitur, sa ishin shumë të mira vajzat apo pra vendi katërt nuk është keq. Do unë në fakt e komplimentova se është vërtet. Po se ishte finalja dhe na shkoi gjithë muaj të mundu për atë lojë. Edhe në fund nuk na doli ashtu siç dashtëm. Por është përshëndetje ju dëshpruam pak edhe por. Po ky dëshpërim shpresoj të jetë stimul për të punuar më tepër ndoshta për finalet. Jashtë. Shumë mirë. Po tani dua të ndalem tek treningje, sa shpesh ushtroni, sa jeni aktive, si zhvilloni gjitha këto, sa kohë ndani, sa është e vështirë ta menaxhoni shkollën sepse besoj se cila për jush jeni edhe nxënëse edhe sa është e vështirë që të ndani kohë për sportin. Nuk është edhe aq e vështirë, nëse dëshirojmë mund të gjejmë kohë për secilin sen. Treninge kena zakonisht mazdite, meqense në mëngjes miremi me shkollë, mesditë secili me ato Angazhimet e vetës. Mas dite kemi trening, diku një orë e gjysë. Do me thonë që të ditë nga hanja diri në të premten, e shtun dhe e djelë vikendeve, kemi pasur loja, me që nëse tani jemi të lira, gjatë pushimit verohë. E tani duat flasim pak edhe për benefitet shëndetësore që i ka basketbolli si çdo sport tjetër. Për ju, me qenë se ka kohë që meni se cila 3 vite, 6 vite, të flasim pak si ju i keni pa rezultatet në shëndetin tuaj, qoftë mendor, qoftë atë fizik, sa ndikon basketbolli për gjitha vajzat dhe djem që po na shohin tani që ndoshta e kam pasion basketbollin, po ende nuk kam filluar. Ju japim pak stimulim dhe motivim që të bëjmë pjesë ndonjë klubi. Cilat janë më të mira të cilat mund t'i përfitojmë, t'i marim si benefit nga basketbolli? Personalisht, ndjenje mirë, përshëndet, pashtu përgjithësi, sepse shumë më mirë të mirësh me sport, të kesh një aktivitet përveç shkollës, ose ndo një aktiviteti tjetër. Shumë ndjenje mirë e pa përshkruar. Shumë mirë. Po vajzat tjera të ndajnë me tyre eksperiencat e tyre, ku me ndoni se ka ndikuar më së miri basketbolli? Për mua ka ndikuar shumë në gjatësi, po ashtu edhe në shëndet, edhe në... Bo, me ndoni se kam dikuar në aspektin ekipor që të jeni sa më bashkëpunuse se në fakt të gjë e ka basketbolli, qdo garë është diçka nga e cila përfitoni të gjitha bashkë. Ka qenë kjo një aftësi të cilën e keni përfituar nga basketbolli që t'jeni bashkëpunuse, t'jeni të përgatitura në fakt edhe për të ardhmen që t'punoni në pun ekipore. Gjë që është shumë e rëndësishme në çdo kompani që ndoshta mund të punësojnë në të ardhmen. Po, siç e thash edhe parzit, në çdo ekip ka konkurrencë dhe xhelozi, por në basket e kemi mësuar që edhe të bashkëpunojmë se nuk mundesh me lut vet, patjetër duhesh me dhon pas edhe nuk i pën vet kur gjë. Ky pas është ta kalosh topin. Po, ta kalosh topin. Po. Edhe dhe me thonë, kur gjë nuk më njetë vetë, gjithmonë dush me pasë bështetje prej shoqeve, prej ekipës, ndim, edhe kito. Po për ty Besarta? Edhe për mu gjithashtu është e njëta, se kur bashkëpunojmë gjithë bashkë në matë që arjet një sukses shumë maj mirë. Edhe me punë gjithë shka përfitohet. Sa për gjatësi, të onë nuk ka ndiku shumë, mirë po ka ndiku shumë e pozitivitet, që u përmend fjalla e grupeve shoqërore, ose edhe shëndetit psiqik, ashtu. Pa tjetër, gjë që shumë e rëndësishme tek një person, në fakt. Po, e tani, me qenë se thatë, ka qenë një gare vështirë kjo finalja, besoj kanë qenë të vështirë edhe gara tjera, sepse ka qenë një viti vështirë edhe për ju. Si ka qenë për ju pandemia, si keni zhvilluar ushtrimet, keni pasur të themi kështu vullnet për të ushtru? Apo e keni kaluar ju më vështirë, si pjesa tjetër, depresioni, jo, sot po pritoj, që kojtë ushtroj, si ka ndikuar të kjo pandemija në raport me sportin? Cila thonë, me qenë se është me madhja në ekipin tuaj, ushtronë 6 vite, po ja japim fjallë. Me qëra fjalla, koha e pandemis nuk në ka ndalu e dharë, sepse kemi pas në bështetjen edhe e trenerit, pa tjetër edhe të ekipit, të meshkujve, femrave, krejt bashkë i kena arrit dhe i rikëto që jemi sot.
Prandaj faleminderit shum, nuk na ka ndaluar edhe as pandemia. Kemi pas treninge. Okej, okay, kjo është një gjë e mirë. Po për ju dyja, ka qenë njëjtë? Po, njëjtë, ashtu. Kur ishte pandemia madhe në fillim, nuk kemi mbajtur, se kanë qenë të mshelta, po jemi mundu edhe vetë pak me dalë, me kështu me vrapu, po, me vrapu, me lujt vetë. E këtu deshta të ndalëm, keni pasur, temi një rëgjim individual, që të mbani, mos të bini, mos të dopsojnë fizikisht, temi të jeni pregatitura, keni bërë ushtrime në shtëpi, apo thjesht jogging, të vraponi, po, cila ka qera metoda më e mirë për të mbajtur vetën në formë? Po, sigurisht, na kena dëshi shumë edhe vikendeve me dalë bashkë, me lujtë basket. Dhe të shëqërojnë po, edhe privatisht, apo? Po, sigurisht. Edhe kemi mbajtë, me thonë, për basket e kemi mbajtë, pandemia nuk na kanë dalë, kemi dalë, kemi ushtru edhe privat, kur kena mujtë. Kemi marrë edhe treninge në ambientet hapura që kanë qenë. Pashtu edhe në shtëpi kemi ushtru, në përmjet telefonit ushtrojsh me krejt bashkë. Sigurisht, me këto platformat e reja, besoj i keni shfrytzuar edhe ju. Po me qenë se përmendet prurjet të cilat i kemi jashtë vendit, kemi Alison nëse nuk gabon, me cila është nga Shtetet e Bashkuara, apo? Po. Ok, kemi edhe vajzën tjetër nga Kosova, si çfarë mikpritje ju keni dhuruar, sigurisht, si po ndjen ato tani? I qëndrojnë që gjithë kohës në shkollë, postojnë, Alison është nga më larkë, si është bashkëpunimi juaj me vajzat të cilat janë nga jashtë? Me qënë se janë largu, prej këto, kontaktet nuk e kemi humë, endë kontaktojmë, vinë, shifëme, kontaktet i mbajmë, do me tha, nuk është se kanë qenë një sezon këto, dhe mund të mos flasim ose diqka, endë i kemi... Kontaktet e mira, përse pa. Kanë qenë shumë të knaqëra, e kemi pritë shumë mirë, edhe... Nuk dojshin më largu asë njëra, Alisoni kanë qëndru bashkë me Merjemi. Alisoni në fakt sa ka qëndruar në Macedoni, sa ku ka qenë pjesë e klubit tue, sa ku ka qëndruar më gjatë, periudën më gjatë që e ka pasur në shkup? 3 muaj. Mund të temë prapërsisht 3 muaj. 3 muaj e gjyshtë. Po ja kështë mësuar ndo një fjallë shqip? Po, pa ti të. Se ka kështë përshojmë të huaj, mundohemi që t'ju japim pak nga vetja. Qëfar ju i keni dhënë të temi nga Macedonia? Fjalla ma e te për që ka përmend ka qenë Hajde Qika. Hajde Qika, oke. Na ju ke bullnet, kër kishmi treninge. Edhe kam mësu shumë fjallë shqip. Edhe kër na i bëjke Hajde Qika, neve kishmi ma shumë bullnet. Edhe ushtrojshmi kej bakë. Shumë mirë. Po, tani qëfar ju pret, qëfar e pret klubin e basketbolit femrave, shkupi, cilat janë planet e ardhshme, tani janë është vera, e pushimet besoj i keni në mendje fillimisht, por qëfar pasaj, qëfar vion pas finales, Final Four, për të cilën folëm pak majrët? Kemi ma shumë fillimisht, kemi me treninge, kemi më marë ma shumë, që zakonisht verës i kemi nga 2 treninge, ndë njerë ndodhë që i majme edhe 2 orë trening, se është përshkak që është edhe vera, nuk kemi shumë angazhime përveç treningit. Po ashtu, përveç se të jemi më të forta për lojat për sezonin ardhshëm që do t'jetë. Shumë mirë. Okej. Dhe për ju individualisht, cili është synimi? Jeni nga ato vajzat të cilat sa po të bëni pak në mosh, do shkëputeni nga basketbol, se zakonisht sportistët më të mira na kanë humbur kështu. Sa po rritën pak, ndoshta fillojnë merën me aktivitetet tjera, ju e keni realisht synim që të qëndroni në basketbol, të arini suksese, të merë një pjesë jashtë vendit, duat të di se cila për ju qëfar plane shkeni, apo thjesht është hobi për momentin dhe nuk e dini se qëfar do ndodhë më vonë. Po me qënë se ju ka zhjetur trajneri, besoj që e keni me seriositet basketbolin. Unë personalisht, përderi sa kom fillu me këtë sport, mendoj me vazhdu, për momentin, mendimet e mija, mendoj të jem pjesë e ekipet Macedonisë, nuk mendoj të largohem jashtë shtetit, me qënë se kam vullnetin më të madhë të luaj për shtetin të. Shumë mirë. Po ju vajza, cilat janë planet duaja, si ku e shihni vetën temi pas disa vitesh? Edhe një tashë si Ludja, mendoj me vazhdu, më për vete po flasë, dhe i kur të moj, ose me thonë dhe i kur të kam dëshirë, ama njerë nuk e kam plan me ndalë, ose me shku të kënë tjetër. Okej, për ty Besarta? Po ashtë njëjtë, nuk mendojmë që me shku me na i vend tjetër, mendojmë... Personalisht me ndoj që me vazhdu endet të shkupi, përshka këse është klub shumë i mirë, edhe është klub i vetëmi shqiptarë që ka garu në... Jene të katërtat, vitin tjetër pëse jo të mos jene dytat apo të para, nuk është asë gjë pa mundur. Pa tjetër me qënë se ka 3 vite që jemi pjese Final Four,
në vendin e dytë në grup mosh atu 14, tu 16 dhe u 18. Okej, shumë mirë. Po më qenëse me Vludja na e dha përgjigjen vetëm tha që nuk kanë plan të largohem nga Maqedonia. Ju të dyja shembull të keni ndonjë ftesë nga ndonjë ekip i mirë, qoftë në hajde më afër në Kosovë ose diku tjetër, do e lëni të Maqedoninë klubin me në të cilin jeni tani për të arritur themi ndonjë synim më të lartë të cilin e keni, cilë... Si e mendoni, e keni menduar në fakt këtë pjesë? Po, nuk mundesh me mbri vetëm në vende tjera. Nëse doni me edhe punon, mundesh me mbri edhe në vendin tonë. Unë për vitin nuk mendoj me dal. Ama, ndoshta dojna me i reprezentacion në Kosovë, me lutë për Kosovën. Ndoshta një mujë se një ashtu, por pasaj me mbejt e shkupe. Okej, Vesarta njëtë mendojnë edhe ti, ose jo? Ndoshta edhe po për Kosovën, mirë po ende nuk është një mendim i qartë. Okej. Pak më herët, para se të nisnim bisedën, ju pyeta nëse keni marrë pjesë jashtë vend, më thatë që keni pas ftesa, por që nuk keni marrë pjesë deri më tani. Keni dëshirë që të merë një pjesë, ndoshta këtë vit keni pasur ftesa, ose keni ftesa që të merë një pjesë në ndonjë vend jashtë Maqedonisë? Për gjeneratën, në të ndhejt, normal kemi pas ftesë nga shteti Kosovës, të marrën pjesë në reprezentacion të Kosovës, dhe me thanë, po, si pas mendimit të mund të shkojmë një periud, ashtu si që kemi pasur dhe në lojtare tona, nuk me ndoj që mund të largohem dhe mës tjemë të luaj për këtështar. Okej. Shumë shpesh, ju gjitha vajzat janë të mbështetura kur merem pjesë me një sport. Ju sa keni pasur mbështetje nga familjarët tuaj, sa ta ju stimulojnë që mos largojnë nga sporti, si qëndroni në raport me familjen? Jeni ato që luftoni kundër familjes, apo e keni mbrapa jush familjen që ju mbështet në hapa tuaj? Unë për personalisht e kam shumë mbrapa familjen, më do me thonë më mbështetjen për idejnë e basketit apo sportit, se vetë mami ka qenë basketbolista. E ke shumë më të lejtë, në fakt, e din mami që si është të duhe sportit. Po, edhe dhe më thonë, i kam brapa dhe di që e kam diko që më mbështetë. E shumë mirë. Besarta dhe me Vludja? Po, ashtu gjitha edhe familja ka qenë vullneti maj, që më ka do ma shumë vullnet, për me vazhdu e ndë me basketbol. Shumë mirë. Po, për ty? Ishim familja ata që e morën bashkë me mua me pozitivitet këtë synim timen. Shumë brapa kam familjen, si do mos vlam të i për. Okej, shumë mirë. Sepse vetë ka qenë sportes. Dhe zakonisht njerëzit të cilët janë marrë me sport e din pasionin e madhë që kanë. Okej, po si me ndoni në qëfar gjendje është basketbolin në vendin tonë, jeni mjaftushëm të mbështetura në raport klubi juaj, mbështetet, si ju e shihni këtë gjendje? Me ndoni se ka basketbolin femrave të ardhme në vendin tonë? Ju si vajzat të reja me plot andra, si e shihni gjendjen e sportit basketbolit për momentin dhe si do zhvilloj në të ardhmen? Pasi që jemi ekipi vetëm shqiptar në Maqedoninë Veriore, besoj që mund të arrim edhe më lartë, me qënëse kemi shumë mbështetje prej prindërve, familjarëve, shoqërisë, në përgjithësi kemi shumë mbështetje dhe besoj që mund të arrim aty ku... Për momentin me ndojmë që do të jemi. Shumë mirë, të njëjtë në gjesh presëm edhe ne. E tani nga gjitha ju duan nga një mesaj të bukur për gjitha ta të cilët përnashojnë tani, sepse duhet asë gjithën basketbolin. Ajde tani të vojmë tipo për basketbolin, që të kemi sa më ti për vajza në këtë sport. Cili do ishte mesajit me i bukur, i cili do shërbente me seriositet për gjitha vajza dhe meshku që përnashojnë tani, që të regjistrojnë në dhe ishtë me thonë, zakonisht vajzat, për direkt vajzat është, zakonisht vajzat nuk e dojnë basketin, sepse është më shumë sporti djemve. Kështu konsiderohet në fakt, por nuk është është. Por nuk është, dhe ishtë atë të me donat, nuk është sporti djemve as pak, është një sport që gjithë kush mund të aluan, edhe nëse do mund të mrinë edhe në atë sport. Shumë. Që më se lenin për asë kanë. Oke, edhe forca vajza, i bjet jetë kjo. Për një mesaj, do më thanë, basketi, me basket mundet me arritë shumë, sidomos femrat. As pak nuk duhet me lonë që thuhet se është sport i djemve, mirë po nuk është. Se cili sport ka të mirat e veta, si që ka basketi, që ka shumë të mira për gjdo femra. Ashtu, me vlu dhe mesajit? Si pas mendimit tem, se cilja femrë ka synimin e vetë, por besoj që në basketbol është sport e më i përshtatë që në për femrat.
dhe mendoj që secila do ja dalin nga ajo. Ashtu. E tani e ishte në fakt edhe një pyetje të cilën po e bëj tani para se ta përmbyllim këtë bisedë. Keni nga një basketbolliste, themi të cilën e admironi, jeni rritur me të dhe që ju pëlqen shumë, themi, e keni kështu për përçefi. Basketbolliste. Çfarë thashë në fakt? Basketbolliste. Po, basketbolliste. Po. Qoftë të dëshmuar ndërkombëtarisht apo shqiptare. Ndoshta sigurisht indiqni. Ndoshta basketbolliste jo, mirë po basketbollist po. Okej, okay, kush është ai? Kevin Durant, e cili lën ekipin e Brooklyn Nets. Është shumë i suksesshëm punën e ati, po ashtu është edhe Kyrie Irving, e cili luan bashkë me në ekipin e Brooklyn Nets. Është shumë mirë. Po ju keni vajza apo basketbollist? Basketbollist. Do thotë, e ndiqni më tepër basketbollin e femrave apo meshkujve? Meqense po favorizoni meshkujt duke që jeni fanse të klubeve të basketbollit meshkujve. Për shkak se kanë tash edhe finalen edhe basket edhe për Liga e djemve, për shkak se ato kanë tash finalen edhe i shohim pak më shumë. Po, jeni të fokusuar apo bëni tifo? Për kë po bëni tifo? Për në këtë finale? Ndoshta për Brooklyn Nets-at, edhe pse hopën, e kanë hopë, mirë po apet... Ju po i qëndroni besnike, aty. Okej, shumë mirë. Atër vajza, ishte shumë kënaqësi që ju kisha në studio, ishte shumë pozitive, shpresoj që kjo intervistë t'i ketë motivuar shumë nga shikuesit të cilët na kemi parë, dhe jo rastisht në ndua gjatë gjithë kohës të kemi femra, meshkuj, të cilët janë duke u dëshmuar dhe aspirojnë që të bëhen të suksesshëm. Sot ishte dita juaj, të premten është dita e meshkujve të klubit tuaj, të cilët do t'i kemi në studio, ata nga më të mirët, të sigurisht gjithë të synojnë të jenë të mirë, por do t'i kemi ata të cilët kanë pasur suksese kohëve të fundit, do të flasim edhe për klubin e djemve Shkupi. Faleminderit shumë që ishit në Pastel. Faleminderit edhe juve. Çdo të mirë dhe shumë suksese. Faleminderit. Atër miqtë e dashur, këtu e përmbyllim këtë episod të Pastel, duke shpresuar që jeni kënaqur. Sot ishte dita juaj, gjithë ju të cilët jeni persona të cilët e ndiqni sportin. Në pjesën e parë kishim Drita Islamin, atleten kampionën e vendit tonë, ajo e cila sapo u kthye nga Çipria sot në fakt dhe kishim me lidhje Skype. Në pjesën e dytë folëm për basketbollin e femrave. Dita e premte është rezervuar për meshkujt, të cilët do t'i kemi në studio. Falënderoj Brendin Mango për veshjet e mia, si çdo ditë tjetër, dhe paqë një mbrëmje të bukur mirëmbëjtje nga unë. Çdo të mirë.